Po ku jeni o pupull, i lasht i lirë o pelat. Ej, me toli është. Që për shkër toli për shkër toli? Qireni. Shumë mirë. A dhe me thona e sen tjetër a veç? Po mërë, di me thonë. Qëta? Mirë shumë. Kështë e bubojna mua bet, kështë e bubojnë më shoqe. E pas ke pas një verë të pocitne, pa pas ke një gbitin s'duk cis duk cis duk cis duk cis duk cis. Prej sotit tutje, zyra ju është në vëshkim. Ue. I pa. Unë e di pa paralendem. Ue, Kosovore, a i gore ti po me mua? Michael! Sori, Michael mare? Michael? Gov, na e qojna oj, konektu e qojna për në Evropë. Do me thonë, kokrën e shkollimit na e qojna nina. E kujna lule, kujna, kujna jatë, kujna zërë së në tërë.